Shikues në ruar për shëndetje, do jemi së bashku në edicionin informativ në ekranin e kanalit 7, kundër të tjera do të ndishtni. Zbulohet vrasës i dyshuar i Gentian Bedjas në Fushkru, shpallet në kërkim 21 vjeçari Florian Plaku, besohet se urdhri është dhënë nga Dubai. Një agjenci funerale në Shkodër sulmohet me tritol gjatë natës, shpërthimi shkakton dëme materiale, policia heton pistën e konkurencës. Ministri i Jashtëm deklaron se konferenca e dytë ndërqeveritare do të mbahet në Vjeshtë bashkëpunim me Greqinë për integrimin evropian. Opozita kërkon heqjen e mandatit të deputetit socialist Vullnet Sinaj, Partia Demokratike pretendon se ai ka përfituar para nga tenderat publik. Jemi gjërësisht me lajmet. Hetimet intensive disa mujore zbuluan vrasin e dytë dyshuar të Gentian Bedjas në Fushkruj. Ai është 41 vjeçari Florian Plaku, një emër i njohur i botës së krimit, i shpallur tashmë në kërkim. Besohet se urdhri për ekzekutimin e ish-policit është dhënë nga Dubai. 5 muaj pasi Gentian Bedjas ju mor jetën në një atentat mafioz në oborrin e shtëpisë së tij, identifikohet njëri prej ekzekutorve. Ai është një 41 vjeçar nga Vlora që mban edhe dy identitete të tjera, por që njihet si Florian Plaku. Ai u shpall në kërkim ndërkombëtar, ndërsa ka dyshime të forta se në fakt urdhri për ekzekutimin me breshëri plumbash të Gentian Bedjas është dhënë nga Dubai. Nga kryerja e veprimeve hetimore, është vërtetuar se autorët janë larguar me një automjet tip Volkswagen Golf me ngjyrë të zezë, pa targ në pjesën e pasme, duke ndjekur itinerarin nga vendi i djegjes së automjetit në drejtim të rrugës kryesore Thuman-Fushkruj. Kanë devijuar djathas në mbikalimin e Fushkrujes dhe janë larguar në drejtim të fshatit Bubsh në Kruj. Ndërkaq, njërit prej të ndaluarve ju rënduan pozitat ligjore. Ilir Beqaraj, njëri prej të arrestuarve vetëm pak ditë pas krimit të rënd, fillimisht u akuzua për armbajtje pa leje dhe falsifikim, por hetimet hodhën dritë duke nxjerrë edhe vetë Beqarajin të përfshirë direkt në krim. Tashmë ndaj tij rëndon edhe akuza e vrasjes me paramendim. Gjatë kontrollit të banesës së shtetasit Ilir Beqaraj janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale një armë zjarri pistolet me mbishkrimin Walther me 8 fishek, një armë zjarri e markës Benelli, e cila mbahej me lejen e organeve të policisë, një brez me 29 fishek armë zjarri, 5 pajisje si ato të radiove marse dhënëse, një pasaport të Republikës së Kosovës në emër të një shtetasi kosovar që dyshohet se është e falsifikuar. Ekzekutimi me armë i Gentian Bedjas më 15 mars nuk ishte i pari. I njohur si një ishmik i Durim Bamit, person me rrezikshmëri të lartë shoqërore, 42 vjeçari Gentian Bedja ka qenë i dyshuar për një seri ngjarjesh në zonën e Fushkrujës, por jo vetëm. Në 9 janar të 2022-shit, Gentian Bedja ish Policburgu i shpëtoi një atentati me breshëri Kalashnikovi në afërsitë të Niklës në Fushkruj, por u plagos në krah miku i tij, 31 vjeçar Klodian Stafuka, i cili ndodhej me të në makinë gjatë momentit kur ndaluan për të furnizuar makinën në një pikë karburanti. Edhe në shtator të 2016-ës, ndajti u bë një atentat me tritol. Bedja po udhëtonte me makinën e tij tip Ford Strat në fshatin Nikël të Krujës, kur nga poshtë mjetit shpërtheu eksplozivi që e dëmtoi rënd në këmbë. Një agjenci funerale është sulmuar me tritol gjatë natës duke u kthyer entja në qytetin e Shkodrës. Shpërthimi që dyshohet se lidhet me konkurencën shkaktoi vetëm dëme materiale. Një sasi eksplozivi shpërtheu mëngjesin e së njëjtës në qytetin e Shkodrës. Në Shënjestër ishte një agjenci funerale e cila sapo ishte hapur, ndërsa nuk pati të lënduar, por vetëm dëme materiale. Lënda plasëse ishte vendosur në derën e biznesit rreth orës 3:20 të mëngjesit. Të dhënat e para tregojnë se duhet të kenë qenë dy persona të maskuar që kanë përfituar nga errësira dhe kanë lënë tritolin, duke u larguar më pas me shpejtësi. Agjencia funerale është në pronësi të Flora Firzas. Ajo është marrë në pyetje nga hetuesit për të dëshmuar nëse ka patur probleme apo konflikte që lidhen me punën e saj. Pista e parë e hetimit mbetet ajo e konkurrencës. Policia mblodhi prova të ndryshme dhe po ashtu sekuestroi edhe disa pamje nga kamerat e sigurisë përreth për të identifikuar dhe kapur autorët e krimit. Ministri i Jashtëm Migli Hasani tha këtë të njëjtën se Shqipëria është gati për konferencën e dytë ndërqeveritare, e cila pritet të mbahet Vjeshtën e këtij viti. Në një bashkëbisedim me gazetarët ai foli edhe për marrëdhëniet me Greqinë, duke nënvizuar se nuk do të ketë pengesa në rrugën integruese.
Brenda vjeshtës do të mbahet konferenca e dytë ndërqeveritare për Shqipërinë, një hap që afron edhe më shumë vendin ton me Bashkimin Evropian, me përmbushjen e reformave dhe detyrave të lëna. Konferencën e dytë ndërqeveritare ne ta zhvillojmë në pak javë të ardhshme. Dhe kur them pak javë të ardhshme, kam parasysh fundin e shtatorit, fillimin e tetorit. Jemi gati, kemi qenë gati prej një viti. Grup kapitulli parë është tashmë i përfunduar, i definuar, i qartësuar, i negocuar me Komisionin dhe thjesht pret këtë mekanizëm për të cilësuar i hapur. Jemi gati edhe për dy grup kapitulli tjerë. Krye negociatoria dhe ekipi negociator po punojnë intensivisht në mënyrë që pengesat politike mos ndërhyjnë tek agenda teknike. Në rrugëtimin e saj drejt familjes evropiane, Shqipëria ka edhe mbështetjen e Greqisë fqinje pas përplasjeve mes dy vendeve për çështjen e Fredi Belerit. Një individ nuk mund të prish një marrëdhënie shumë shekullore. Mos harrojmë sa shumë ka ndodhur dhe është bërë midis Shqipërisë dhe Greqisë, sa shumë ka ndodhur dhe është bërë midis dy vendeve tona, me momente të vështira dhe momente shumë të mira, por pa dyshim që dy popujt janë shumë afër dhe do vazhdojnë të jenë shumë afër dhe rrugëtimin evropian të Shqipërisë neve pa dyshim e shohim edhe me mbështetjen e Greqisë dhe kjo është një nga gjërat evidente dhe nuk ka pse ta përsërisë në mënyrë të vazhduar. Gjatë një bashkëbisedimi me gazetarët, ministri Igli Hasani i dërgoi edhe një mesazh politik qeverisë së Kosovës për situatën e krijuar atje për hapjen e urës së Ibrit. Prioriteti politikës jashtë është Kosova dhe duke qenë prioriteti politikës jashtë Kosova, gjithmonë i kemi thënë motrave dhe vëllezërve tanë në Prishtinë që të gjitha hapat që ndërmarrin duhet i diskutojnë në rast të parë me ata që i duan shumë dhe i kanë për zemër. Për para se të hapin, të ndërmarin çdo hap, t'i negociojnë, t'i diskutojnë, t'i debatojnë dhe të arrinë konkluzione me vëndet dhe organizatat që kanë për Kosovën të lirë e pavarur si që sot. Dhe këtu hynë dhe Shqipëria. Pas përfundimit të konferencës së ambasadorëve të Shqipërisë Diplo 2024, ministri Hasani risolli në vëmendje se Tirana zyrtare po bën përgatitjet për të mirëpritur në vitin 2027 samitin e NATO-s. Javën e ardhshme, Këshilli i Rregullores do të mblidhet për të diskutuar çështjen e mandatit të deputetit socialist Vullnet Sinaj. Kryetaria e Kuvendit Elisa Spiropali ka thirrur mbledhjen e Këshillit në 4 shtator dhe në këtë mbledhje do të shqyrtohet kërkesa e PD-s për heqjen e mandatit për Vullnet Sinaj. Partia Demokratike pretendon se socialisti Vullnet Sinaj ka përfituar tendera publik për kompanitë e tij private, edhe pse kushtetuta e ndalon deputetin të përfitojë nga paratë publike. Për këtë arsye, opozita kërkon që parlamenti të votojë pro dërgimit në gjykatë të deputetit Vullnet Sinaj dhe gjykata të vendosë nëse ai e ka shkelur apo jo kushtetutën. Kërkesa e PD-s për mandatin e deputetit u dorëzua në kuvent në fillim të muajit gusht, por vetë socialisti Vullnet Sinaj sqaroi se ai prej vitit 2017 ka dhënë dorëheqje nga administrimi i bizneseve që ka pasur dhe nuk ka marrë asnjëherë fonde nga buxheti i shtetit. Ashtu siç kishin lajmëruar partitë e vogla pa ditën e gjykatën kushtetuese ndryshimet e fundit në kodin zgjedhor. Partia e drejtuar nga Dashamir Shej pretendon se marrveshja mes dy forcave të mëdha nuk lejon hapjen e plotë të listave. Hapet votimi në tërësi me elektronik. Lëvizja për zhvillim kombëtar e drejtuar nga Dashamir Shehi është forca e parë politike që godet në gjykatën kushtetuese, marrëveshjen mes Partisë Socialiste e Partisë Demokratike për kodin zgjedhor dhe modelin e ri të hapjes së listës së kandidatëve për deputet. Padia është hartuar dhe mbështetet nga grupimi i demokratëve të drejtuar nga Enkelejt Ali Beaj, të cilët u bashkuan me LSZK-n për të vënë lëvizje gjykatën kushtetuese. Padia që është depozituar sot është në shkuar nga zoti Dashamir Shehi në cilësinë e kryetarit të LSZK-s. Okej, unë sot kam marrë në cilësinë avokatit. Gjithë që e kam bërë dhe herë të tjera,
Ka një sër faktorësh dhe aktorësh politikë që duhet të drejtohen gjykatës kushtetuese me kërkesën për shfuqizimin e këtij ligji. Gjatë kësaj kohe nga momenti i hyrjes ligjit në fuqi dhe deri sot që depozituam kërkesë padin, kemi përpjekur të adresojmë shqetësimin në mënyrë të përbashkët, por duke pasur parasysh se qendrimet juridike janë të ndryshme, kanë vendosur që secili të drejtohet gjykatës me kërkesë padin e tij. Grupimi Ali Beaj tentoi të bashkonte të gjitha partitë e vogla në një koalicion për të goditur së bashku ndryshimet në kodin zgjedhor, por me sa duket dështoi. Në gjykatën kushtetuese pritet të shkojnë edhe Lulzim Basha, Nisma Thurje apo edhe Adriatik Lapaj, të cilët gjithashtu kanë premtuar se do të godasin ligjërisht marrëveshjen PD-PS. Ndryshimet në kodin zgjedhor hyjnë në fuqi në 15 gusht. Këto ndryshime garantojnë të drejtën e votës për diasporën, element që është mbështetur nga të gjithë, si dhe sankcionojnë një formulë të re se si përzgjidhen kandidatët për deputet. Sipas këtyre parashikimeve, 1/3 e listës së kandidatëve për deputet nuk i nënshtrohet votimit nga ana e qytetarëve dhe zgjedhësi mund të votojë vetëm kandidatët në pjesën e hapur të listës. Edhe pse në letër duket se 2/3 e listës së kandidatëve është e hapur, në realitet rreth 40 deputet do të përzgjidhen nga vota e qytetarëve, 100 të tjerë janë të përcaktuar nga vullneti i partisë politike. Opozita përsëriti këtë të njëjtë kërkesën për dorëheqjen e Rion Veliaj, të cilin e konsideron përgjegjës për aferën e inceneratorit. Mbështetësit e Partisë Demokratike i bën thirrje prokurorisë së posaçme që të mos amnistojë kryebashkiakun e Tiranës. Tirana po kthehet në një qytet. Edhe gjatë protestës së kësaj të njëjtë, opozita nuk ka ndalur akuzat ndaj kryebashkiakut Rion Veliaj në lidhje me inceneratorin e Tiranës dhe dosjes 5D, dosje që po hetohet nga prokuroria e posaçme. Prej akuzave ka qenë edhe SPAK, ku Belin Këdhiqi u shpreh se struktura e posaçme i shërben Partisë Socialiste. Erion Veliaj me firmën e tij i hapi rrugë koncesionarit 30 vjeçar të inceneratorit Tiranë, i cili deri tani ka kushtuar 132 milionë euro. Si mund të quhen krime intelektuale këto, kur janë të bazuara në dokumenta me firmën dhe vulën e vetë dyshes Rama Veliaj? Por shkëputemi një minutë nga Altin Dumani, që për mua vijon të jetë kreu i organizatës partnere drejtësisë në Partinë Socialiste i SPAK-ut. Ndërkohë opozita ka paralajmëruar se protesta radhës do të zhvillohet sërish të njëjtën e javës së ardhshme. Një 38 vjeçar është arrestuar nga policia e Tiranës pasi dyshohet se vodhi 15.000 euro në një banesë. Prej e grabitjes ka qenë banesa e shefit të urgjencës së mundjeve të brendshme Qerem Hasani. Mësohet se ngjarja ka ndodhur përpara 4 ditësh. Mësohet se 38 vjeçari Olsi Bibollari dhe mjekët kanë pasur lidhje miqësore. Një javë më parë shefi i repartit të sëmundjeve të brendshme i ka dhënë 50.000 euro borxh autorit në pranitë noterit, ku është firmosur edhe dokumenti. Pasi janë takuar, mjeku ka harruar çelësin e apartamentit në makinën e Bibollarit, të cilin ky fundit e ka marrë dhe ka arritur të vjedhë shumën e madhe të parave. Pas denoncimit, policia identifikoi të riun përmes kamerave të sigurisë. Gjatë kontrollit në banesën e tij janë gjetur eurot e vjedhura, ndërkohë që është sekuestruar edhe mjeti i tij. ...65.000 pacientë që vuajnë nga sëmundje kronike do të kenë mundësi të marrin shërbimin në spitalin ditor brenda qytetit. Teksa pa nga afër ambientet, kryeministri Edi Rama dha një mesazh edhe për ata që kritikojnë punën e mjekëve. Spitali i ri ditor në qendrën spitalore universitare Nën Tereza është gati për të ofruar shërbim të specializuar për rreth 65.000 pacientë. Kryeministri Edi Rama vlerësoi arritjet e deritanishme dhe kërkoi nga mjekët që të kenë në vëmendje kujdesin maksimal ndaj pacientit. Në qoftë se do na shpikni edhe një vaksinë për virusin e mosprofiljes ndaj pacientëve në raste të caktuara, do ishte shumë mirë. E di shumë mirë që pjesa dërmuese e mjekëve janë super. Mjaftojnë pak individ që janë të pavaksinuar me normat e edukatës dhe etikës në punë për të shkatruar imazhin e gjithë. Ministra e Shëndetësisë Albana Kociu shpjegoi të gjitha shërbimet që do të ofrojë ky spital.
Me këtë vendosje që ne i bëjmë shërbimeve shëndetësore, sidomos shërbimeve ambulatore, në një kat të vetëm, optimizojmë të gjithë shërbimet dhe gjithë fluksin e lëvizjeve të pacientve që marrin dhe kanë nevojë për shërbime të specializuara që nuk zgjasin më shumë se 24 orë, sidomos pacientët me smundje kronike, dhe që kufizojmë kështu fluksin e lëvizjeve në spitalin qendror. Me këtë infrastruktur përmbyllet rehabilitimi i plot, ndërkohë që do të vijojnë investimet për modernizimin e QSO-s. Edicioni i dytë i Varg Festivali u mbyll në Shkodër me një homazh për figurën e Atze Flumit. Aktiviteti është një përpjekje për ta ofruar më shumë publikun me librin dhe leximin. Poezia, proza bashkohore dhe letërsia erdhën të shkrira përmes një aktiviteti dytitor, Varg Festival, që u rikthye me edicionin e tij të dytë në Shkodër. Për shkrimtarët, ky është një moment i mirë dialogimi, në një kohë kur kriza e të lexuarit është prezente në Shqipëri, ashtu si në pjesën tjetër të botës, sfidë për të cilën duhet punuar që të marrë kthesën e duhur. Është vërtet që nxitja e leximit ka nevojë për incentiva institucionale, ka forma, mjete, mënyra, por ajo duhet vi, shikon nga ana psikologjike, një gjë që bëhet tëndja duhet vi vetë nga ty, ose nga mënyra se si edukohesh në shtëpi me shijen e leximit, me ke fëmijët, se si arrin që ta nxisësh, ta formosh, po jo me projekte të sforcuara për i vërtetës. Por ti dalin njoshe të reja, nga sëmë të reja që të reqin vëmënde nga libri, nga largojnë nga libri, qëfar më të bëhet? Ja, të bëhen aktivitetet tjera, të kujtoj njerëzve që të lexosh është bukur, të flasësh për librin është bukur. Unë personalisht po mendoj që të me të gjithë botën, vlerësojnë shumë takimet me shkrimtarët. Pra ti e lexon një libër, por ke nevojë për atë takimin me shkrimtarin, e një shkrimtarin në një përmas tjetër, në një anë tjetër, në një drejtim tjetër. Varg Festival është një nismë që synon të çojë artin dhe kulturën aty ku është publiku, duke u kthyer në një nga hapësirat promovuese të librit dhe leximit. Qëllimi i vërtet i Varg Festival është që të japi më shumë vëmendje librit shqip, autorëve shqiptarë, të bëj ata të jenë më të pranishëm në diskursin publik, të flasim për vlerat tona të mira përmes letërsisë që bëhet sot, përmes emrave që zhvillojnë sot këtë letërsi, duke u thuar Varg, ashtu siç ka emrin ky festival në qytete të ndryshme. Nata e dytë dhe përmbyllëse ishte edhe një homazh për figurën e Atze Flumit në 100 vjetorin e lindjes. Aktorja Raimonda Marku interpretoi pjesë nga dy veprat e tij, Rno vetëm për me tregue dhe Histori kur e shkrume. Kam lindur mjedis të rruzullit toksor në një familje lektorsh. Atze Flumi ishte një figurë madhe franceskane dhe një nga njerëzit më të shquar të letrave dhe kulturës shqiptare. Në altat Shqipërisë e gjindej pranë një liçeni alpin. Shikues nderuar, kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Bashkëndajmë këtu natën e mirë.